Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju kam zgjedhur një sallatë të freskët me panxar të kuq. Nuk e kam zgjedhur me kot, por duke qenë edhe periudha e verës dhe është shumë vap, panxari ka shumë vlera ushqyese, njëkohësisht është edhe i freskët. Për përgatitjen e kësaj recete, unë e kam zgjedhur 7 panxar, jo shumë të mëdhenj siç e shikoni, një patate të madhe, 4 karrota të vogla, një qep të vogël, pak kopër, 2 thelbi hudre. Ju mundeni ta përdorni vetëm hudrën ose vetëm qepën, por unë i kombinoj siç po më shikoni. Edhe në vend të kopës mund të përdorni majdanuzin, një kukër limon, njëkohësisht kam marrë edhe një kastravec turshi, sepse janë turshi të reja tani që është vera, dhe kur ti serviri, do t'i serviri bashkë me kastavicin e kuq. Njëkohësisht kemi edhe peperin, vajin e ullirit edhe kripën. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë, para se do t'i lajmë këto, do ta vendosim ujë në zjarr që të zihet, që ta bëjmë recetën të shpejtë, pra që mos pritojmë ta gatuajmë. Kemi vendosur tenxherin deri në gjysmë ujë, i kemi larë panxarin, e kemi pastruar nga rrënjë dhe nga pishta, do ta vendosim tek tenxhera për të zier. Hodhëm panxarin dhe do ta lëmë për 20 minuta të ziejë. Pas 20 minutash do ta shoqërojmë bashkë me karrotën dhe patatën, do t'i hedhim që të zihen për 20 minuta tjera. Pasi kanë kaluar 20 minuta dhe panxari po zihet, tani do t'i vendosim edhe karrotën. Për ta zier së bashku me panxarin, pra nuk do ta heqim panxarin fare. Pasi kemi fut karrotën, tani do ta vendosim edhe patatën. Patatën do ta vendosim poshtë dhe panxarin do ta hedhim sipër, sepse panxari ka marrë val. Dhe do t'i lëmë të ziejë edhe për 20 minuta të tjera në zjarr jo shumë të shpejtë, në zjarr mesatar. Pasi janë zier edhe për 20 minuta të tjera, do t'i provojmë dhe në bërë fix. Edhe karrota është bërë, edhe patatja. Tani do t'i heqim nga zjarri, do t'ja ukullojmë ujë dhe do t'i lëmë të ftohen. I kemi nxjerrë nga ujit, pra tham, pasi kemi lënë të ftohen, tani vazhdojmë dhe i presim, i qërojmë. Qërojmë me kujdes. Unë i qëroj kështu në mënyrë që mos t'ju heq shumë pjesë. Tani vazhdojmë dhe i grim. I grim në feta jo shumë të mëdha, sepse kjo nuk do ndahet për gjysmë, sepse del shumë e vogël. Do të mundohemi që të bëjmë të gjitha mosat njësoj, si karrotën, panxarin e kuq edhe patatën. Pra, karrota është e vogël dhe pritet kështu në feta të holla. Me karrotën, pra i kemi e grirë kështu siç po më shikoni mua. Tani vazhdojmë me panxarin. Ja heqim pjesën e bishtit edhe tek moja pak dhe vazhdojmë e qërojmë. Edhe një gjë, nuk do ta leni që të ftufet komplet, sepse qërohet më me vështirësi, edhe këto do ta qëroni si karrotën, pra pa i heq shumë pjesë. Por do të keni një gjë parasysh, doriza do t'i vendosni, sepse panxari lëshon shumë ngjyrë të kuqe, pra lëngun me ngjyrë të kuqe, dhe jo bën gishtat pjesë. Prandaj jo rekomandoj që të përdorni dorizat. Edhe panxarin do ta presim në këtë formë, pra ndajmë për gjysmë dhe i presim në feta të holla. Pra shikoni dhe panxarin e dam në përgjysmë dhe dam në feta të holla. Tash avash e vendosim tek tasi ku do ta servirim. Pra. Ne vazhdojmë të qërojmë patatën. Patatja qërohet shumë kollaj, është patatë e re dhe hiqet borja direkt. Në të vende që si hiqet, e ndihmojmë me thik. Patatën që të dalin në mënyrë të barabartë me panxarin, do ta ndajmë në 3 pjesë. 1, 2
3. Pra në mënyrë që të dalin fetat të gjitha njësoj. E prim edhe këtë në. Pasi kemi grirë kështu siç më shikoni mua, jo shumë të injtë, pra se s'ka shumë nevojë, thjesht ta marrin pak panxari aromen e hudrës, sepse I shkon jashtëmonëse. E trazojmë pak dhe e lëm derisa të bëjmë gjëra tjera gati. Pra tham që vetëm panxarit të marrin aromen e hudrës. Do ta ndajmë edhe tushin e kastravesit në 2 pjesë, pra, në mënyrë që të bëhet njësoj nga ana e furmës. Tani grim qepën. Qepën e grim sa të mundeni të hollë. Tani grim edhe koprën. Ne e përdorim koprën, por recetës më tepër I shkon majdanozi. Unë ma kërkuj familjarët e mi koprën dhe e përdori shumë në përgatime, por majdanozi është I shkon më tepër kësaj recete. Do ta grimint. Tani do t'i bashkojmë të gjithë përbërësit, sepse ka ardhur koha që ta shijojmë sallatën. Hedhim patatën. Hedhim karrotën. Hedhim kastravicin. Hedhim qepën. Tani do vazhdojmë me kripën. Sasia kripës kemi thënë është gjithmonë sipas dëshirës, po gjithmonë do të mundohi që ta hani sa më pak. Që t'japni shijen gatimit, por njëkohësisht ta ruani edhe shëndetin, sepse kripa nuk është shumë e mirë të përdoret në sasi të mëdha. Hedhim edhe pak piper. Ju mundeni edhe mos t'ja hedhni, por ju them si ja është shijen. Prandaj unë e përdori dhe jo sugjeroj edhe ju. Jo shumë. Tani hedhim vajin e ullirit. Edhe vaji I ullirit është sipas dëshirës, por kjo sallatë 2 lugë gjella I don. Tani do ta ndajmë për gjysmë. Do të ta bëjmë shtrydhen tek sallata direkt. Do të keni parasysh se ju mund të përdorni edhe uthull. Por unë përdori limonin sepse ka më shumë shije. Pasi kemi hedhur të gjithë përbërësit, tani do të bëjmë përzierjen, pra, në mënyrë që të marinohen, që të dalin sallata jonë e shishme. Unë po ja u bëj edhe marinimin që ta keni parasysh që një sallatë në qoftë se nuk marinohet, nuk ka shije. Prandaj, gjithmonë para servirjes në tavolinë, ja sugjeroj që gjitha sallatat të marinohen. Kemi përzier mirë. Tani, siç është shija mbitor, do të hedhim koprën për t'ia shtuar freskinë dhe aromen më tepër. Pra, kjo është receta që unë përgatita sot për ju. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe para se ta servirni, ju rekomandoj që ta vendosni në frigorifer në mënyrë që të bëhet akoma dhe më freskët për 30 minuta para servirjes. Ju falenderoj shumë për ndjekjen që më bët. Mos harroni të bëni subscribe të kanalin dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Ju uroj një ditë të bukur sot. Kalofshi mirë. Miropafshim dhe shfrihemi së shpejti në videon e radhës.